Përshëndetje të përzemërta për gjithë shikuesit e emisionit Prive, ku do që jeni duke na ndjekur. Besoj dhe shpresoj që keni pasur një javë të këndshme dhe minutat në vazhdim i keni rezervuar për t'i kaluar bashkë me storet që i kemi përgatitur për ju. E mbrëmjen e sonë nisim me një material shumë interesant, i cili ka të bëjë me këngëtare shumë të dashur për ne Shyrete Belule. Jo për herë të parë, po për herë të katërt, ajo është bërë gjyshe e një nipi shumë simpatik dhe normalisht me rastin e lindjes e nipit të Shyretes është organizuar një aheng me përplot këngëtare të estradës, të cilat erdhën për ta uruar, gjithashtu edhe për të krijuar atmosferë. Për detaje më të thellësishme, e ndjekim materialin e parë në mbrëmjen e sonë me të cilën nga Gabrielian Halili. Normalisht që festat janë ato që na bëjnë të shënojmë ditën e ardhjes në jetë të fëmijët. Nuk është me rëndësi i pari apo i dyti. Edhe po të jetë djalë krijimtar, gëzimi është edhe më i madh. Këngëtarja Shyrete Behluli është nëna e 5 fëmijëve e me styre mbesave e nipërve. Mirë po, për të fundit heru bë gjyshe nga vajza e saj Njomza, që sollë në jetë nipin e parë duke bërë gjyshe të dajve. E përndetë të djalit që e pagëzuan me dy emra, Ibrahim dhe Bini, vajza Shyretës Njomza kishtë organizuar një babin si që tonë zakoni e vetë me gra. Shumë tëftua në një restorant në periferit Prishtinës, ishën ata që po vinë nga ora 18 për të bërë për hajrë djale. Sala dekoruar me shumë shie nga Grand Dekor, ishte gati të pristin mesaferet që përveç valzimit, për ushqim po i pristin një menu e gjëre ushqimeve të ndryshme e për gjitha shijet. Sot kemi ne gëzimin familjar, unë jam gjyshja e dajve, po kemi afërsit për sakit të përbash. Renato collects waste out of the city garbage. In his neighborhood, everyone lives on informal recycling. In a country where 14% of the population lives on less than €1 per day, the Roma are the most affected by poverty. They number between 100 and 150,000, the largest Albanian minority. Seventeen-year-old Renato never went to school. He has worked in waste since he was 8. The age of the youngsters he takes with him today. More than half of Albanian Roma are illiterate. Gjerë kanë morrit bashkë, me që fatë mirat, një auroj bini, gjithë të mirë mjetë, të rritët me shëndet, me familje, me dashuri, bashkë me matinin dhe me gjithë të mjetë këdo që janë gjithëve. Nipit të këngëtarës ju vun dy emra, cila ishte arsyeja. Emrin kom vendos vetë, personalisht, pa imponim as të bashkëshortit, as të tjerëve, kom pas dëshirë për arsye se vjeri em është një person shumë i dashur edhe me mu si do mos ka qenë edhe vazhdojnë me qenë shumë i mirë edhe kom vendos me përti emrin e ti se kom vendu që ja vlenë dhe besoj që shumë ja vlenë dhe nuk kom baga bimë dhe si jam pishman as njëherë. Mbrëmja nisi me Shyretën që mbajti fjalë mirëseardhës e më pas me disa këngë të kënduara nga jo. Me njerë pas kësa njësi valja e për mbrëmjën kujdes si e përgjede për muzikë të Uta Selimi, që lirë shumë të themi e kallë mbrëmjën. Urime për djallin që ka lidh, ishalla i rritët me shëndet, mas pari, ajo është më rëndësishme dhe gjithat mirat shka të dënë si nana për mine vetë. Edhe unë jam e lumëtur se ka lidhë dhe mua një nipë, sepse vajza e Shyretës është mbese jonja, një stërnip, edhe
e kemi prit, një omza ta ketë një qonë, i uroj gjitha të mirat e botës, shyretës nuk mu imi tonë që po bëhë gjyshe për të katër të herë, se nuk po duket, Voglushit jetë gjatë Samalët, ishala bëhët një qytet për i ti. Kisha dashë një vi i shyretës, të jetë më i miri dhe të bëhen barë familja krenarë për të. U boft një vi i shyretës i omët si një omëza, e i zoti si Naimi, sa ta jënë të të bukërë dhe një omëza dhe Naimi. Ju rënë nga zemra në bëhet, lakë me mjekër edhe ju tashë dhe potom ishala bëhet një katon për i ti. Urimet më të mira, për djallin e një umëzës, presoj që do të ketë fatë, shëndet, lumëturi e të natë mira. Unë në djallin t'i uroj shëndet, jetë gjatë dhe lumëtur pranë motrave dhe pranë gjyshëve, pranë prinderve të vetë dhe pranë gjithë familjarëve. Uroj që të folë edhe 100, t'i ketë gjithë të mirat, të rritet i lumëtur me prinder, do t'ja plotot të shirat. Dhe doja me zemër dhe shpirë t'i uroj shoqës tem, mikës tem, motrës tem, një umëzës, lindjen e djallit. Gjithashtu Naimit, urime për djalin. Ibrahimi i vogël u rrit me krejt mirat e botës. Urime kolegës të nderuar Shyret e Belulit për lindjen e nipit, njështu urimet për të mëtë për zemë të për njëmëzën edhe Naimin, urime lindja djalit e shala ka fat jetë gjatë të lumëtur. I uroj djalit jetë gjatë të lumëtur, shala ka fat, sukses. Kanë ardhë për të nderuar familjen, për të argëtuar e përshjuar gjithçka që është bërë për këtë mbledhje. Mirë po edhe bakshishe sollën me vete. Jo nuk e lash, patim se. Gjithë harroj zorgën, por ati ka për veti. Zorgën e këmë harru, po. Qëtash do të me lim në për kolege dikur zorgën. Duhet pa tjetër 50 euro, pak. Tani, po më t'in dhe zarbi, në u dhe është më shumë pare. E ka dhe oj një pare unë, se kërë një pare shëtësie edhe privatësie. Për qëtë mbrëmjes, edhe kolegët e tjera të këngëtarës kapën mikrofonin e vazhduan duke kënduar këngë të ndryshme. Shyretja që duke mjaftë në forë, a e dimë si është jetë gjyshe tipike duke të reguar pralla e rrëthuar me nipat e besat. Po, marë gjyshe, gjyshja thamë se kur të milon, mit nëjherë ka mundësi me këqyrë pak ko, kur janë nusja me djallin të ikonë. Moj djallin flenë me neve dhe normal që duhet me mashtru dhe ka të kaldu prala e mu bo gjithë qka veç me mu konë mu ne knaq që ato. Kështu që si qdo gjyshe tjetër, si qdo grue tjetër që njërët me të mi, edhe mon 5.000 t'i kom rrit, ashti edhe qikës e djallit edhe tjere ku të po, shala i presë krejt mire. Kjo ndenjë që mbljodhë shumë e mëna të skenës një mëna të vetme, edhe pse nisi në orë 18 të dhe pas mesnatë. Shura, shive, jetë esë është këkëshu.